operacionet plastike që bëjnë vajzat e reja? Nuk është mirë. Robi do ditë ashtu si e ka kryu natyra. Nuk kemi nevoja asë ndër e madhe, asë ndër e vogull, asë vende gjoksin, asë i gjë tjetër. Ne do t'jemi si që ka bënona. Po për shembull, nëse unë kam hundën e shtrembër? Ndryshon problemi aty. Ndryshon se ata e kanë dorë tjetër kur se kemi ndorë neve. Po, përsa i përket këtyre vajzave që sot dalin në pikë të ditës, si me qenë duke shku në klab, ekstravagante, që me një kej? Ja, më nuk më pëlqenë, aty ka të bëj familje. Familja do tjeta e kërësore për fëmiqepa të edukatën. Më kam tre vajza për vete, për zoti me falë, po jo ashtu. Të dali vajza, nuk e di, kujt për i del, për para, ashtu kujt për i del. I del në nëse babas ashtu, ja. Atëhere kujt i del, ekspozon trupin tëndë. Ose këto që këndojnë, automatikisht, jo, shteti nuk do t'i lejoj. Ti del një koncert, këndojnë, bel me ndër, shumë gabim për mua. Nuk e di, nuk i ka hije një shteti tonë. Shteti onë do të marrë një fuqi shumë të madhe. Për shdoj që nga gjitha anët. Edhe i pytje tjetër me që the të këto këngëtarët. Si e logikon, si e mendon në momentin kur dalin vendosin flamurin shqiptar për shembull në ato vendet intime? Nuk më pëlqen fare flamuri shqiptar vendoset atë ku e ka vendin. Jo në trupin tënd gjoks të tënd harroje. Harroje. Ti nëse do Shqipërinë do ashtu siç është Shqipëria, jo ti ta imitosh Shqipërinë në tjetër vend. Nuk imitosh Shqipëria me dal ti si do. Jo, ne jemi shqiptar dhe shqiptar do ngelemi gjithmonë. Nuk shumë mendoj për veten time, po tash nuk e di nëna, nuk di çfarë them, po për mua është Nuk di që atem kërë shopë një femë në rruga manë, më themë, që më delë kjo këshu mua? Me gjelënoj, do të për fëmin tim? Ja, harroje, fëmija im të të dali mua ashtu? Po nëse nesër të vjenë nusja në shpi? Jo, e kam nusja në shpi, zoti me falë, të kam dy. Jo, harroje. Nëse do ishte ashtu? Jo, nuk e pranoje. Nuk e pranoje kur, ose këto që kam bërë trupin gjithë tatuaje, përse? Përse e bën trupin tatuaje? Rima birina në shësu si jetë, se mrekullin e ke vetë në trup. Se sabe, për qaj e bën tatuaje? I fut helmi trupit të ndi? Jo, haroje, nuk ka ashpin time, atë me bë këtu. Jo, qofë se do, bli unazar, bli gjëra, florira, mbaje. Po qarë është ajo? Qarë? Ose në gju, ose në hund, ose këtu? Ikë moj nëna, nuk në ka jene. Pse ka ardhë kjo kokë shu? Ka ardhë kjo kokë, se e mine budalën shqiptarët.